Thot Allahu Azza wa Jall, Jeume jeb'athuhumullahu xhemi'a, Atë ditë kur Allahu do t'i ringjallë të gjithë, fejunebbi'uhum bima amilu, e do t'i njofton për ato çka kanë punu. Ahsahu Allahu wa nasuh, Allahu i ka llogarit krejt çka kanë punu. Janë shkrume krejt, wa nasuh, e ata kanë harru. Kanë harru krejt çka kanë punu. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allahu për gjithçka është dëshmitar, është pa prej Allahut gjithçka, është shkru tek Allahu gjithçka prej veprave tua. Tash paramendo musliman, kur shkojsh ditën e gjykimit e i ke harru veprat e tua të mira që i ke ba. A di çfarë gëzimi është kur dalin vepra që ti ke harru që i ke ba. Ke thonë la ilaha illallah, ke harru, është shkru edhe e gjan. A di çfarë çfarë fitimi i madh në anën tjetër, paramendo veprat e tua të këqija që i ke bo, e i ke harru, e kur shkojsh ditën e gjykimit i gjan prezente krejt. E lusëm Allahun Azza wa Jall me na rujt.